Shikues nderuar, përshëndetje dhe mirë se ardhët në emisionin debatues Click. Sot do të flasim për lajme të rrëshme apo siç një ndryshe, fake news. Me zhvillimin dhe evoluimin e medjave, rrjeteve të ndryshme sociale dhe qasjes së lehtë në internet, sot nuk është e vështirë të marrësh informacione, por jo çdo gjë që lexon është e vërtetë. Fake news sot jo vetëm që po shkaktojnë hutitë lexuesit, por po rrezikojnë edhe demokracitë në botë. Edhe Kosova nuk bën përjashtim. Sot vazhdimisht mund të lexosh lloj-lloj lajme të pavërteta në rrjete sociale dhe portale të ndryshme. Por si ti kuptojmë lajmet e sakta dhe ato fake news? Për të biseduar në këtë temë, me studio me neve sot janë Alban Zeneli, profesor universitar në departamentin e gazetarisë në Universitetin e Prishtinës. Mirë se ardhët në studion tonë. Mirë se u gjet. Pranvera Behluli, antare e bordit të Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës, përshëndetje, mirë se erdha. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Në anën time të majtë është Driart Elçani, ekspert i sigurisë kibernetike. Përshëndetje, mirë se erdha. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Si dhe Blerta Blakaj, kolegja redaktore përgjegjëse në portalin e radio televizionit 21. Mirë se erdha. Kënaqësi. Lajme të rreme, apo si që njën pra ndryshe me termin fake news, kanë dëshmuar se kanë ndikim të jashtëzakonshëm tek qytetarët dhe mund të bëjnë dëme të pariparueshme. Madje, kemi pas raste kur edhe rrëzojnë qeveritë të caktuara. Si që ndron Kosova në këtë vorbull të lajmeve të shumta me lajme të sakta dhe të pasakta, do të nisim me ju, profesor. Fillimisht, faleminderit që trajtoni këtë temë. Mendoj që është zakonisht e rëndësishme për shoqëritë çfarë jemi ne, që është një demokraci që është në zhvillim akoma, pra nuk është një demokraci e mirëfillt në kuptimin e konsolidimit të institucioneve publike dhe funksioneve të tyre. Prandaj roli i medjave në këto situata dhe në këto shoqëri bëhet shumë më i rëndësishëm sesa në shoqëritë e stabilizuara demokratike. Te rasti i Kosovës, fillimisht do të dëshiroja që të mos pajtoja shumë termin të cilët e përdoret, unë e di që në masat e gjera populore është më sakt që pondej më shumë njerëz e kuptojnë që ta përdorin termin fake news ose lajme të rreme. Në kuptim të studimit të këtij fenomeni, në fakt më shumë përdoret termi dezinformim, për shkak se shkakton një problem në kuptim të asaj se njerëzit mendojnë që ato lajme të rreme ose dezinformata i shkruajnë gazetarët. Esencialisht duhet ta bëjmë një dallim. Misioni i gazetarit është raportimi i të vërtetës në një shoqëri dhe synimi i tij është gjithmonë që ta arrijë ta raportojë një ngjarje nga shumë kënde me fakte të verifikuara në mënyrë që te publiku të shkojë informata e saktë dhe e verifikuar. Nëse kjo nuk ndodh, na nuk mund ta quajmë dikë që pretendon se po në punë të gazetarit, nëse nuk i ka verifiku faktet paraprakisht, nëse nuk i ka balansu lajmin, nëse nuk i ka përdor tjera standarde profesionale të raportimit në gazetari, nuk mund të themi që ai po bën punë të gazetarit. Prandaj, në këtë kuptim, është zakonisht me rëndësi që qytetarët e Kosovës ta dinë që gazetarët nuk prodhojnë fake news, nuk prodhojnë dezinformim. Dhe kjo është rregulli bazë mbi të cilin besoj që duhet ta orientojmë debatin e sëntëm. Qëfar është tjetër, ja zakonisht të rëndësishme, ka të bëjmë me disa faktor tjerë që lidhen me ekologjin e medjave në Kosovë dhe ekologjin e internetit. Si pas Internet World Stat, na kemi 93% shtrirje të internetit broadband në Kosovë, pra i bjen që i kemi prafërsisht 11% ma shumë se Gjermania, nëse krasojmë me vendin ma zhvillon bashkimit e Europian. Pra qasje në internet është që zakonisht e madhe të rasti i Kosovës, se përket telefonve mobil, në vitin 2018, një statistike Arkepit, thotë që ka 1.5 milion telefona mobil, të cilët janë të lidhur në me rjetin 3 ose 4G të internetit. Kjo, nëse krasojmë me numërën e popullësisë, i bje që vetëm ata që janë për një me të pa aftë të përdorin telefonin kuptimin që janë fëmijë ose nuk janë të aftë për veprimet, nuk gjykohen për veprimet e tyre, të gjithë të tjerët kemi qasje edhe në 3G dhe 4G. Kjo, se për këtë aspektit teknik, e bën një shtrirë shumë të madhe të mundësis për me u përhap dezinformata. A duhet që të ndalohet interneti për këtë gjë? Jo, absolutisht, sepse ka forma tjera me cilën duhet me u luftu dezinformatat, dhe po ashtu, nëse shtojmë tash edhe disa elementet tjerë, po e zonë, shkollimi publik në Kosovë nuk ofron asnjë
informacion kredibil në raport me përgatitjen e nxënësve në shkolla publike, fillore dhe të mesme, për me u përball me problematikat e reja të medias. Kemi parasysh që zhvillimi i webit 2.0 për vitit 2004 e kënej ka bo një evoluim shumë të madhë të teknologjisë. Kjo ka shty veç edhe këtë faktur për përmendit e ekologjia për të sistemi në cilin operojmë. Si pas ARKB-së, Agjensisë Kosovare të Regjistrimit të Bizneseve, në Kosovë ka dikun 486 bizneset të cilin e kanë aktivitet primar web portalet. Përflasim për këto të regjistruarët. Numërit pa regjistruarëve, unë besoj që duhet jetë shumë më masë sa ky. Do të flasim edhe për çështjen e mundësisë së futjes së një lëndë në shkolla për edukimin medial. Prandaj ram lejo të thras në emër për shkak se jemi në kohë gjatë dhe po vjen më lehtë të komunikojmë në këtë mënyrë. Ju si redaktore përgjegjëse në portalin në cilin punoni, por jeni edhe antare bordit të AGK-s. Si keni parë këto shqetësime ndoshta edhe të qytetarëve për përhapjen e dezinformatave të ndryshme apo siç njihen fake news? Me thonë, realisht, problemi i fake newsit është një problem që e thave dhe profesori, problem global, po ajo që mendoj që mas shumëti që po i dëmton medjet profesionalet të cilat informojnë dhe ka një parem për panshmëri, saktësi edhe si që kemi mësu edhe na që është duhet me raportu, është në kryimi shumë faqeve të rame që nuk janë në medjet të regjistruara që e përmendi profesori Alban, ato operojnë dhe do të thotë nuk dihet se kush shëndron mbrapa tyne. Ajo po e dëmton, na kemi edhe shqetësime edhe në AGK nga gazetarët, se po e dëmton edhe gazetarin profesionalet të cilën e bojnë media që janë shumë serioze dhe që bojnë gazetari për një me profesionale. Unë si redaktore përgjegjëse në Front Online dhe kolegët e mi, normalisht kryeredaktori, gjithmonë jemi të ati parimi që nuk duhet me u plasu një lajmë të paktën pa u konfirmun nga një burim, mos temi nga 2-3 burime për të plotësuar lajmin. Na jemi shumë ta shedim se cili punojmë, po besoj në media dhe edim paka shumë me qka përbalemi gjithë ditë, por ajo që e vrejmë mësë shumëti është euforia për të plasu lajmin sa më shpejt në portale për përfitimet të ndryshme si që janë klikimet. Tash kjo, nëse na po plasojmë lajme dhe po bojmë luft se kush po plason lajme ma shpejt, kjo po e dëmton edhe imazhin e një lajmit vërtet, sa që edhe të qytetartë, masa ne po kryojmë paknaci dhe po e kryojmë një perceptim të gjithë përfshirës se medjet po dezinformojnë. Nuk është të vërtet, e tha dhe profesori që gazetarët nuk prodhojnë fake news, por gazetaria që nuk ka legislacion të mirë fill që e kontrolan dhe gjithë kush mundet me hap një portal edhe me bo propagandë, sidomos kur kemi ngjarje të rëndësishme si që janë tash edhe zgjedhjet, këto faqe të rame që nuk e dim ku shëndron mas tyne, po prodhojnë propagandë, po prodhojnë medjet rame dhe kjo, po besoj që shumë po e dëmton edhe gazetarin profesionale, por edhe mendoj se do duhet të ishte një kontrol më gjithë përfshirës edhe një legjë më gjithë përfshirës që i kontrolon medjet. Mirë, Zotel Shani, ju si ekspert i sigurisë kibernetike, mund nga shpikoni se sa e lehtë është që të kryohet një portal i caktuar për të plasuar lajme për qëllimet të caktuara të grupeve të ndryshme që i kanë ose për përfitimet të klikimeve, ose për të dëmtuar ndoshta një person të caktuar, një politikan apo kështu me radhë, ose një biznes të caktuar. Po, sot është shumë e lehtë, domethënë që të krijohet një portal dhe një webfaqe dhe të plasohen çfarë do lloj informacioni në atë website. Faktikisht, sot që tani ju krijoni një domen të ri dhe plasoni një website të ri në atë domen, ju e keni të drejtën që t'i fshehni informacionit se kujt i përket ai domen. Në më thënë, ju keni të drejtën e anonimitetit për website-in e juj që e publikoni dhe në këtë mënyrë është shumë e vështirë dhe më thënë që të dihet se kush që ndron prapa një
portali apo një website-i. Kjo është opcionale, në momentin kur ju e hapni një domen të ri, ju mund të vendosni që ta bëni publike kush qëndron prapa. Mirë po, çdo shërbim i regjistrimit të domenave të ri, u ajap mundësinë falas që të keni anonimitetin në domenin e juaj, kur e krijoni domethënë një website që doni me plasu informacionet të ndryshme aty. Dhe këtu është problemi, domethënë teknologjia si mjet e ka leftësuar fenomenin lajmeve të rreme, si dhe ka ndikuar që lajmet e rreme të shumë fishohen dhe të shpërndohen, sidomos në rrjetet sociale. Rrjetet sociale sot përdoren shumë nga të gjitha kategoritë e popullsisë dhe shfrytëzohen shumë për të shumë fishuar apo për të shpërndar lajmet e rreme. Pra në njërën anë kemi benefitet dhe mundësi që na jep teknologjia, por në anën tjetër kemi sfida enorme dhe një ndër to është edhe fenomeni i lajmeve të rreme, të cilat përmes shfrytëzimit të teknologjisë faktikisht edhe mund të shpërndahen më lehtë edhe të krijohen më lehtë. Me arritjen e teknologjive të reja, siç janë inteligjenca artificiale për shembull, fenomeni i lajmeve të rreme vetëse amplifikohet edhe më tej. Përmes teknologjisë inteligjencës artificiale ju mund të krijoni video që quhen në anglisht deep fakes, të cilat mund të, në të cilat mund të faktikisht të krijoni kinse një person është duke folur një fjali të saktuar, por në fakt nuk është duke e thënë atë. Dhe kjo e bën shumë besueshëm lajmin pastaj. Po, pikrisht. Dhe domethënë teknologjitë e reja vetëse e domethënë e amplifikojnë fenomenin e lajmeve të rreme. Prandaj un domethënë dua të përcjellim mesazh që përderisa kemi benefite të shumta nga përdorimi i teknologjisë, kemi edhe sfida të mëdha dhe me arritjen e teknologjive të reja, ajo që quhet në anglisht emerging technologies ose teknologjitë në ardhje, siç janë për shembull edhe realiteti virtual, augmented reality, mandej edhe e përmenda edhe inteligjenca artificiale, vetëm se domethënë do të kemi rritje të këtij fenomeni. Sot kemi edhe të ashtu quajtur fenomenin e demokratizimit të njohurive, në anglisht quhet democratization of knowledge, ku secili person mund të flasë për një temë të caktuar pa pasur ndonjë kompetencë, për shembull si në rastin e lajmeve të rreme për vaksinat, për shembull, ku shumë persona ka shpërndarë, domethënë lajme të rreme lidhur me efektivitetin e vaksinave. Dhe kjo ndikon shumë negativisht në shoqëri. Duhet përmendur që lajmet e rreme ndikojnë jashtëzakonisht shumë në rendin demokratik të një vendi dhe është fenomen që shtrihet anëmbam botës. Por unë do të nënvizoja që në rastin e Kosovës, ky fenomen është ka impakt shumë më të madh, për shkak sepse Kosova është një vend shumë fragil dhe ka shumë shtete në botë dhe ushtri të shteteve të ndryshme, të cilat përmes teknikave të ashtu quajtura luftës hibride i përdorin lajmet e rreme për të destabilizuar shtete të ndryshme. Faktora, po. Blerta Radio Televizioni 21 njihet si një medium i cili i kushton shumë rëndësi lajmit të saktë të verifikuar me burime. Sa ka ndikuar publikimi i lajmeve të ndryshme në për media sociale dhe portalet të ndryshme, që një lajm i cili duket i dyshimt të mos publikohet në asnjë formë pa verifikim nga burimet caktuara. Si e menaxhoni ju në portalin në RTV 21? Mirë tha që është në fillim, të punosh në një medium kaq të madh, ku spori dje që e gazetar, të lidhna ndoshta në fillim me profen që tha që së dështëmtu i mozhi gazetarve, kur i thu dikuj që je gazetar, në pikpamje të parë, të këshyrin praksi vrash, që me dhe me ki e rancë, ose s'po kusinin e me i rancë, që ashtu të ta kryujnë atë situatën e si kleqme. Po nësi i thu tani, jam gazetar në nësënesh, të rritit kredibiliteti. Përshka si është një medium edhe dhije që ka kredibilitet. Aty përdu me dalë se dhe prej parafalsveve që përman që shteje të rëndësishme dhije të adrese ose mediumit ku përnan, për me dit a mundet me qenë i sakt pikspari a i lajmë.
për shkak të shumë parimeve, pikëspari për shkak se punojnë gazetarë, se unë mendoj që prapë po më duhet më ndërlidhë me profën, nuk, ose je gazetarë ose nuk jenë, nuk mundesh me prodhu lajme të rrejshme edhe me thonë që je gazetarë. Se është misioni i shenjë që ju atribuat verifikimit të informacionit, kështu që definitivisht nuk je gazetare, kur ki mbrapa një adres të mirëfillt një institucion, atëherë ka gjasë me të besu. Po kjo nuk e preja shtënë të një aspektin e propagandës, se sot jemi në atë piku edhe mediat kredibile krijojnë propagandat të tila, veç për më përmand pasojat të mdo që mundet me shkaktu lojmet e rame, pa të më rastin kur aksionin pa dosh me hynë në aspekt politik, po veç si shambull më marë aksionin që kenë në Mitrovic, me njëherë pa propagandë dhe prej medjave serbe që atje ajo është aksion këndër një etnie të caktume e tjere tjere. Ata mediat në Serbi njëhen për propagandë, atila me vite. Po, pikresht. Po që u deshke prap me u marë të shli, jemi në atë sfidën ku përduhet me marë me demantimin e lojmeve, ani pse ti nuk po japë lojmet e tila, përduhet me ofru publikun demantin, për ndryshë po besohet si diçka e mirë qenë. Edhe pasuja thash mune me qenë ekstremisht në dosë, edhe reagimet pa të me njëhershme në atë aspektet në aspektin politik, pa të reagime prej BES e tjere tjere, dhe në fund të sëqaru situata. Shqy që menoj që është të jetë rëndësishme me po fillim, ku po e merë atë informatë, cila është kush fshijet prapa ti, a kanë adresa ta persona, shumë rëndësishme është a kanë adresë për shkak si ti duhet me nëse jënë të shpifë ose diçka dush me pas adresë ku mund është me u drejtu edhe me i padit personat që kryojnë shpifje. Shqy që është të rëndësishme me po ku po merë informata se ajo ndikon në botë koptimin tonë, në mënyrën tonë të menduarit, në mënyrën që shnaj shohim problemet edhe në fund të dhe në reagimet tona, se na mujme dalë me protestu ose me reagu kundrejt informacionove që kemi marë. Profesor, kur një lajmë i pavërtit dhe nuk ka ndo një burim kredibil, tek gazetarët vrejet më njera i lajmë që është fake news. Mirë po, masa mund të perceptoj atë lajmë si të vërtit. Qëfar duhet të bëtë në këtë rast që të edukohet edhe masa, që ta di se ku ta lexoj lajmin dhe mos ta marë se cilin lajmë që lexon si të vërtit? Në fakt, ka dy qasje kryesore se si shoqënit kanë operu me këtë problematikë. E para ka qenë qasja e kontrollit të internetit, që përbindjen të e më qasje e gabume dhe Kosovë nuk duhet me ndjekë, për shkak se është dëshmu që herdo kur një politikan autoritar ka me ardhë pushtet dhe ka me shfrytzu legislacionin për të kontrolu internetin. Unë një besoj internetit lirë, për qasja dytë të cilën Kosova duhet të zbatoj përbindjen time, ka të pëj me emancipimin e audiencës, me emancipimin e publikut për t'i dalu lojme të reme. Unë vetë se përmenda në një rast pak ma herët që shkollimi jonë filor dhe i mesëm nuk ofrën gati asë një format të rëndësishme për mënyrën që si me usil me mediat sot. Ka vetëm disa raste për që i oaza, ku mësim dhëns të ndryshëm vullnet mirë, kanë mëri me apliku landën e edukimit për media si lëndë zjedhore për ndonësit e tyne. Për ndryshë, ka disa vite që Departamenti Gazetaris ku unë punoj, jemi marrë me këtë problematikën e edukimit për media ose ndryshën në anglisht njëtë si media literacy, nuk është përkëthimi njëtë për që të arsye për përmendit dhe termi në anglisht, por nuk ka përkëthim më të përshtatëshëm se sa edukimi për media në gjuhën Shqipe. Kushdo që esencialisht nuk din me dalu faktin për opinionit, kushdo që esencialisht nuk din me dalu që një lajmë i cilë është publiku në agimi.com shembul, është më pak kredibil se sa tek një medium tjetër i cili ka një adres, që është portali rëtëve një stenishit, ose një mediumi tjetër i cili është i regjistruar në organet kompetente në Kosovë, konsiderohet si analfabet funksional në kuptim të leximit të medias. Dhe në këtë kuptim, na kena shumë punë për të ba në ngritjen e nivellit të vedijes audiencës për këtë problematik. Qysh ngritit kjo? Unë mendoj që na du të me punu në tri fusha, tri nivele. Nivellin e parë ka të pëj me ndryshimin e kurikulës dhe futjen e landës edukimit për media si landë obligative. Franca, mas rastit të Charlie Hebdo, rastit sulmi terrorist në Charlie Hebdo,
ka vendosë që elementet e edukimit për media tifus që nga shkëllimi para filor, pra që pe qerdhës, jo ma prej shkollës filore, po prej qerdhës. Kjo do tjetë rruga kryesore ma rëndësishmja dhe ma fat gjatja, në cilën do të kemi punë si shëshni. E dyta, ka të bëj me fushatat informuese për mënyrën se si denoncionën lajme të rame, për publiku një cili nuk është në shkollë, në proces mësimit, dhe e treta, redaksi të medjave serioze në Kosovë duhet me kriju task force të veçanta në kuadrët të redaksis vetë për verifikim të dezinformatave dhe denoncim të tyre. Jo veç verifikim tash përveç për ta bëtë të qartë këtë pjesë në aspektin profesional. Këtë nuk po e themi së është në i farë obligimi ligjor për mediat, sepse legislacione jo nuk e parashe, por po flasim për mënyrën se si do të bëni ndalimet mediat kredibile prej medjave jo kredibile, ose atyre mediumeve që mund të shiten si të tila, për në fakt nuk janë. BBC ka ndërtu një task force të vetën, e cila i denoncën lajmet e rame për Britaninë e Madhe ose për shërbimet që i ka BBC-a në gjithë botën. Patkecisht që disa vite, BBC-a në gjuhën Shqipe e ka ndërprej funksionen dhe nuk e kemi mundësin me pa në gjuhën tonë shërbimin që ofron të verifikimit fakteve. Na i kemi 2-3 platforma në Kosovë që i verifikojnë faktet dhe dezinformatat. Ato i denoncojnë, po patkecisht nuk janë të shpërndara sa duhet qoftë në rrjetet sociale, qoftë në internet përgjithsisht. Tash, këtë çësje, unë mendoj që kjo çësje me këto tri shtylla, pra me mediat, të cilat krijojnë task force, me fushata që organizohen nga universitetet, nga institutet, nga shoqënia civile për publikun e përgjithshëm, dhe nga një shkollim i cili e përfshin këtë problematik brenda kurrikulës vetë. Kush do ta iniciojë këtë çështje në futjes së kësaj lëndë në shkolla? Lënda është iniciuar në vazhdimësi që nga viti 2009 nga departamenti i gazetarisë në diskutim, qoftë në diskutime publike për kurrikulat, qoftë në forma tjera që kemi pas mundësi të komunikojmë me Ministrinë e Arsimit. Pra kjo gjë duhet bëhet nga Ministria e Arsimit, sepse kurrikulën e miratojnë ata, duhet të futet si lëndë obligative tashmë, sepse problematika po shkon vetëm duke u rritë. E kemi parë rastin e pandemisë. A po gjasa që të ndodhë shpejt? Nuk e di proceduralisht si zgjatët, si shkon, por në funksion, po në kuptim të parë, kjo së paku 2-3 vite duhet i marë për të trajtu, fillimisht se në cilin klasë është të rëndësishme, pse është bashkë në atë klasë, jo në një klasë tjetër, e gjërat të tjera. Prandaj, mendoj që tash më veç jemi vonë me këtë problematikë, e i pojthire prej këti i debati edhe Ministrisë Arsimit, resorve kompetent, të cilët merën me zhvillimin e kurrikulave që të ndërhyjnë në këtë problematikë, të shtojnë telashet që janë me përdorimin shumë të madh të medjave dhe keq funksionet që i ka media. Kjo është njëna për keq funksioneve, sepse të edukimi për media nuk mësohet veç lajme të rame, mësohet edhe të ingopja informative, pra kur njerëzit harxhojnë kohë të panevojshme në me informu për gjërat të cilat nuk ju hynë punë, ose për gjërat të cilat nuk kanë na interes. Polo për të vazhdu. Pramera në kohën kur ishim në lockdown, kur për shkak të pandemis, shumë persona kërkonin informacione se qëfar pëndodh me të infektuarit, me shpërndarjen e vakcinave, kështu me radhë. Sa ka qenë sfiduse që të raportohet në mënyrë të drejtë, kur në këtë kohë të pandemis kanë qarkulluar shumë dezinformata, jo vetëm në Kosovë, po pothuaj se në tërë botën, edhe teori konspirative për çështjen e vakcinave, kështu me radhë. Kjo me teori konspirative është përdorur shumë gjatë periudhës e pandemisë, tash veç po bëhen 2 vjetë kur ne po përballemi me këtë pandemi, dhe e di që kjo ka shkaktu një konfuzitet tek qytetarët se a duhet me u vaksinu, apo duhet me zgjedhë cilin prodhues të vaksinës me marë, për shkak të atyre teorive konspirative që janë përhap në medje, se nëse e merë AstraZeneca ose Pfizerin, mund është me pas pasoja mos tim në detaje se i kemi pa. Ma dje kishtë skepticizma dhe në mesin e mjekve.
Ka pasur, për me ko, mendoj se është arritur ajo opinioni i përbashkët edhe nuk ka pas më hezitime që mos e merrni ose thirrje të atilla që mos e merrni këtë vaksin, por kanë bërë thirrje gjatë gjithë kohës që qytetarët vaksinohen, madje tash po e preferojnë që edhe moshat më të reja me u vaksinu. Përveç propagandës edhe përveç këtyre lajmeve konspirative që jemi përballë gjatë kohës të pandemisë, unë e shoh në vazhdimësi se ka lajme të atilla të cilat po e shfaqin edhe një konfuzitet që thash tek qytetarët. E kemi rastin më të freskët tash e pash në disa medje që nuk e di as si ti quaj ato që thirrën sikur medje, po janë faqe që janë përhap ndoshta me qëllimin e vetëm për me dezinformu. Thonë një lajmë që e lexova ditëve të fundit është se qeveria Kurti tash po planifikon të jap qytetarëve 20 deri në 30% të trustit. Unë e di se si pjesë e medjave jam përballur me shumë pyetje të njerëzve të afërm se nëse qeveria e ka marrë këtë vendim. Tash nuk po di çfarë qëllimi kanë këto media, dhe disa janë edhe për interesa klanore, disa janë edhe veç për me përfitu prej klikimeve. Ose të nxisin taknatësi dhe të kërkojnë të zgjojnë një masë, të kërkojnë këtë rast të shumën e caktuar. Po ndoshta dhe ajo po se diçka kur po flitet, mandej edhe po krijohet një arsye në fakt ose disa impakte që kanë dezinformimit të njerëzit. Dhe kjo lidhet me frikën ose emocionet tjera që ata i kanë gjatë një kohë të caktuar. Po e zëmë, njëhet si në teori si përdorim afektiv i medjave. Pra në ndikimin e një emocione që është frika, qefi ose qëfar do emocionit tjetër që kemi, ne e përdorim media në mënyrë të pavullnetshme, sidomos të rrjetet sociale. Dhe kjo përdorim, pra masne normalisht që ndryshon edhe sjelljen tonë. Kur sjellja jonë, në fakt, kur na dikush i beson një lajmi të rëm, dhe sjellet në bas ti, i bjen që edhe sjellja ti është e rrejshme. Në këtë kuptim, kemi pas plot raste në cilat shoqëritë të ndryshme janë përballë edhe me trazira, protesta, si që është rasti i Indonezisë, që njëtë si rasti i parë në cilin kanë diku në protestat zgjedhore, që shtu në qujtë, për faktin se në bajt gjatë fushatës zgjedhore protesta nga kampe ndryshmet politikës të ndikume prej dezinformatave që kanë qarkullu në mediat ndryshmës në rrjetet sociale, kryesisht të thënë të drejtë. Mirë. Por këtu pra, po duhet lidhe me profesori, këtu pra pikrisht, këtu duhet që lënda e edukimit medial të futet në shkolla, por duhet edhe, e thot shumë mirë një aktiviste e drejtave të njeriut, Suzan Azel, thot që ose përmes edukimit formal, ose edukimit jo formal, duhet që qytetarët edhe audiencën na ti trajnojmë, ti mësojmë që ata vetë me umbrojt prej lajmit edhe vetë ata me zgjedhë dhe me detektu se cili lajmë është i rëmë ose ju. Kjo mundot me ndodhë dhe ndoshta se di e përmende me mbajtë edhe trajnime me pasë dhe tryezat të ndryshme, po me fillu prej profesorve, arsimtarve, mandej me vazhdu edhe me nëzënsit edhe me kategorit e tjera shoqërore. Do të bëjmë një shkëputje të shkurtër publicitare dhe kthejmë në studi për vazhduar debatin për fake news. Jemi rikthyer në studio ku po flasim për dezinformatat dhe për fake news. Zoti Elshani, rinia është ajo e cila ka qasje shumë në internet dhe i ekspozohet shumë lajmeve të ndryshme. Sa janë ata të mbrojtur në Kosovë dhe sa janë të ndjeshëm ndaj dezinformatave? Po, rinia është shumë ekspozuar në Kosovë ndaj lajmeve të rreme, pikrish për arsye sepse janë shumë të dhënë pas teknologjisë, në më thënë e përdorin shumë teknologjinë, dhe sot hapsira kibernetike, ajo që quhet në anglisht cyberspace, është pjesë integrale e jetës së tyre, e rinisë. Kur janë në telefona mobil, ata janë në hapsirën kibernetike mobile, kur janë në web, dhe më thënë janë prapë në hapsirën kibernetike, pra në gjdo hap janë dhe më thënë të ekspozuar ndaj dhe më thënë lojmeve të reme dhe informacioneve të pasakta. Kështu që është jashtëzakonisht dhe më thënë një grup shoqëror shumë ekspozuar
dhe kjo ndikon jashtëzakonisht tek ta. Duhet kuptuar që lajmet e rëme janë një fenomen multidisiplinar. Domethënë, nuk kanë të bëjnë vetëm me mediat, nuk kanë të bëjnë vetëm me teknologjinë, por kanë të bëjnë edhe me probleme sociologjike, të psikologjike, të shëndetit mendor e tjerë e tjerë. Dhe duhet, domethënë, çasur në këtë aspekt. Duhet shikuar në këtë aspekt. Është një, domethënë, një fenomen kompleks dhe jashtëzakonisht i rrezikshëm. Dhe kur jemi te rinia, përdorimi i teknologjisë tek ta, domethënë, ndikon që të marrin informacionet pasakta dhe të krijojnë opinione të filtruara. Nëse marrim për shembull rastin e rrjeteve sociale, po e marrim për shembull rastin e Facebookut, si rrjeti social më i madh. Sot në komunitetin shkencor ekziston një debat i madh se a ka bërë më shumë dobi, domethënë rrjeti social Facebook me apo dëm. Pse? Sepse ka krijuar një të ashtu quajtur një filter, në anglisht quhet filter bubble. Çka do të thotë? Algoritmet e rrjetit social Facebook çdo herë, domethënë do të zgjedhin një përmbajtje e cila do të jetë e përshtatshme për secilin përdorues, në atë mënyrë që paragjykimet e atij përdoruesi vetëm sa do të riforcohen edhe më shumë, do të thënë ky filter do të shkaktoj që përdoruesi ta shqetësojnë vetëm atë anën, njërën anë, do të thënë të një informacioni dhe jo të shohin burime alternative, jo të shohin do të thënë edhe një qasje kritike ndaj atij informacioni. Dhe kjo pasaj ndikon edhe në zhvillimin e aftësive kritike, të mendimit kritik, dhe të rrit, vetëm se kjo ka një impakt të madh tek të rrit, sepse ata vetëm se i forcojnë edhe më shumë ato paragjykime që i kam pasur, sepse se cili njeri, mund të ketë paragjykime të ndryshme, në anglisht quhet bias, për shambull, dhe mund të jetë, paragjykues ndaj një çështje. Pra, teknologjia vetëm sa e forcon ato edhe më shumë. Dhe kjo është problemi, dhe me thënë teknologjia është problemi të kë... Facebooku kohë pas kohë ka ndërmarë fushata për fshirin e disa akanteve, logarive në Facebook që i ka konsideruar si fake. Mirë po, jo gjitha, përshka kësë është një numër shumë i malë, logaritet që gjdoj 30 person mund të ketë një logarit të rame për qështje caktuara, si monitorues ose për të bërë komente në profilet të ndryshme. Pikrish, ju e dini vetë, do më thënë, ndoshta e një përdorues i rrjetit social Facebook, sasia e profileve të rrahshme është enorme, do më thënë, për çdo herë ju merë një kërkesa për miqësi nga profilet të rrahshme, dhe ato mund të identifikohen fare letë, mirë po, Facebooku, do më thënë, është duke marë hapa për të luftuar fenomenin e lojmeve të rreme. Dhe në rajon ka pasur, dhe me thënë, hapa konkret, për shembul, para disa muajve janë fshirë dikur përmbi 212 profile, dhe me thënë, nga Kosova dhe nga Macedonia Veriut. Dhe këto profile kryesisht ishin faqe të rrejshme në Facebook, cilat propagandonin për një çështje të caktuar. Prandaj, në rajon, fenomeni është shumë i madhë dhe me gjithë hapat e ndërmuar nga kompania, dhe me thënë, rrjeteve sociale, si që është për shambull nga Facebooku, prapë se prapë kjo është e pamjaftueshme. Dhe duhet, dhe me thënë, që këti fenomeni të qasemi, si se thash, më herët me një qasje, dhe me thënë, multidisciplinare për ta luftuar këtë fenomen. Ndërta para... Nëse mund të shtoj, diqë. Po pa tjetër. Vedëm të kë probleme i përdorimit të shpesht të rrjeteve sociale. Në Kosovë, përdorimi i Facebookut është 6 fish më i madhë se në Bashkim Evropian. Janë të dhëna 2018-ës, derisa në Bashkim Evropian, mesatarja e përdorimit të 18 dherin 35 vjeqarëve është 6 orë në ditë, në Kosovë, në javë, më falni, në BE, në Kosovë është 6 orë në ditë. Tash, kur kësa e ashtojmë edhe një element tjetër, që në si pas rezultateve të PISA-s, në gjithë botën, të 15 vjeqarët e matur, se PISA i matë vetëm 15 vjeqarët, vetëm 9% për e ty në mërinë me dalu mërëna një teksti, faktin për opinionit, këj problem bëhet shqetsus, pro bëhet shumë maj madhë, për faktin se vetëm do në telë të sabibin 91% e 15 vjeqarëve nuk e kanë aftësin me dalu as faktin nga opinioni,
e lërë më problemet të tjera që mund të shkaktojnë lojme të rëme. Se me ndoni që përdoret më shumë të nej se sa në Bashkimin Evropian, a mund të dikoj kjo? Përdorimi më i madh i rrjeteve sociale lidhet me plot fakturë sociologjik, qysh është papunësia, qysh është shtrirja internetit që përmenë më erët si, edhe një, hajtë po qujmë stres post-traumatik që me qenë t'informum. Por mendoj se papunësia është ndër faktoret kryesorë, përshkak se... Po, esencialisht për faktin, po, ke vakt me umarë me rrjetet sociale. Ka dhe faktorë të tjerë, tash, brenda, do më thënë, të rive, përdorimi Facebookët në shtetet përëndimore, përshamë në Amerikë, vetë se populariteti Facebookët vetë se ka filluar të bije shumë. Dhe këtë trend me siguri që do të merë edhe pjesën tjetër të botës. Mi po duhet të teksuar që edhe me rrjetet tjera sociale. Në Amerikë Twitter është më aktual, faktikisht më përdorus më të ndaj janë në Twitter. Po, dhe me thënë, tash kemi përdëruës edhe në Twitter, pastaj, saj përket rinis, kemi përdëruës edhe në TikTok shumë, Instagram e tjerë. Mi po, prapë se prapë, edhe rjetet e tjera sociale kanë të njëjtin problem, algoritmet e tyre, gjithashtu, dhe me thënë, veprojnë si një filter, dhe ato veprojnë në bashtë, dhe me thënë, sjeljes së përdëruësve, për shembol, postimet që i polqejmë, postimet që i bojmë share, pasaj ato në basë të tyre edhe ju e dini që edhe videot e reja përshamu që u shfaqen nga platforma TikTok e tjerë janë shumë dhe më thënë relevante për se cilin, sepse algoritme duke përdorur inteligencën artificiale dhe më thënë kanë arritur që të shfaqen për mbajtje dhe më thënë e cila do t'i angazhoj përdoruse dhe do t'ket më shumë interaktivitet. Blerta, para dy ditve ndodhi një lajmë i rrem në për media të ndryshme online, gjoja se ka qarkulluar në Prishtinë një person i cili është shfaqur në ngrata nga shteti Kosovës, zyrtari rus. Pasi u shpërnda ai lajm, doli pastaj policia e cila konfirmoi se ata zyrtarët rus të shpallur në ngrata janë larguar nga Kosova në 23 tetor. Reagoi pastaj edhe Ministria e Punëve të Jashtme e quajti si lajm të pavërtet. Mirë po, demonti faktikisht nuk po e arrin lajmin e rrem. Populata u informua se ai person zyrtari rus po endet në Prishtinë. Po e kam të freskët këtë rast, edhe pse ndodhin raste të shpeshta të tilla, fatkeqësisht. Po këtu e kemi edhe na momentalisht dilemën profesionale. Se në fakt po duhet më marrë me demantin edhe pse nuk mirëmi me lajmin e parë. Se në që në fakt lajmë i parë nuk është lajmë, po është gënjështër, preferoj të quaj kështu. Në udesht pa tjetër me umarë me reagime, ca i kishë bo jehoni, ishë bo viral që i lajmë i remë, edhe kishë qarkullu edhe në media kredibile fatkecështë. Kështu që udesht me umarë me demantin që po e bën policia, udesht me umarë me demantin e Ministrisë e Punëve të Jashtme, udesht me umarë me demantin që reagoj edhe deri të presidencia për një lajmë të rëmë ku kishin publiku fotografitë një personit tjetër e të etiketu që kjo është personit që është pallë i patishirushëm. Pra deshe duhet të përfshihesh të demantosh lajmet të rëshme. Fatkeqësisht, se unë gjithmonë thëmë, profave që përmani para kështë që shfunksionojnë algoritmat e Facebooku dhe është e tilë, për shambullon e ri, jëmë të nditen me lajme të umarë dhe kur takoj njerës që jënë përdurus të rjetëve sociale, kanë logari, umë thëjnë, a kështë dëgju, kështë ndodhë kjo? Edhe, wow, ju se këmë dëgju, dhe pëse të nditen me lajme e umarë. Se, na nuk i kena sanët e njëta që na dalin news feed. A ti, ose asaj, i dalin lojmet e tjera, se aty, ose aty i klikon, i shikon ma shumë. Kështë që gjithmonë bëhet ajo që i del ma shumë. Targeti dezinformimit, po. Kështë që... Algoritmet asë njerë s'kanë qenë zhidja ma mirë për luftu dezinformatat. Facebooku i ka ndryshu disa erë. Ka pas ma erët algoritmin që sa ma shpesh klikon në një portal, ose një faqet të Facebookut, aqë ma shpesh që faqen lojmet e asaj faqeje. Mirë po, e ka ndryshu me idenë si sa më gjatë që ndërën brenda faqës për të ledzu, aq më shpesh të dalin lajmet asaj faqës. Sërish asë njëra nga këtu nuk janë zgjidhja, pra nuk duhet kërkojmë zgjidhje teknike, sepse zgjidhja e tilë teknike nga qënë drejt autokracisës edhe drejt rosteve, sikur që vendet që janë Turqia dhe Hungaria,
ku politikanë të fuqishëm kanë mbrëmje ndryshu dhe ligje, kanë mbrëmje ndryshu dokumente relevante përmes të cilave kanë cënu lirinë e individëve, që është liria shprehjes dhe liria e marrjes së informacioneve, që në Kosovë të dyja janë kategori kushtetuese. Prandaj, zgjidhja është ana tjetër, do të thonë puna në anën tjetër. Gjithmonë me audiencë. Për me ndërlidh me këtë që sapo tham, është dhe rasti tani njerëz që veçum referuar me lajmet e rramë, dhe unë jam u haj, i tregoj që është lajmi rramë, atëherë unë thojnë atë, këmë për më propozën ti pra me për cilë, për mësë me të ngëllu subjektive, nuk kom nevoj unë asas një me në thonë për cilë e këto, ose për cilë e nisë njëshën, ose për cilë e këto. Njës dhëtë me i pas do parime, mbi cilat vetë e përcaktojnë kredibilitetin e një media. Për shambull, e thamë, u përmanë zisë arë kush e ka publiku lojmin, a ka adresë, a ka emën, së dytin përmbajtja, a ka referenë, se gazetarët nuk flasin që e përmandi profa opinionin edhe faktin, tekstet gazetareske gjithmon kanë referenës, kanë përime ku ju referohen, pasaj koha kur është publiku, se gjithmon ndryshonë ndë njëherë edhe konteksti, kur e përmandi pramvera shambullin me trustin, ajo ka mujtë me qenë lajmi vërtet para një kohë, kur veç përfitum prej trustit, e mundet me u manipulu me datën për shambull. Shqy që ka shumë parime cilat na vetë, si cili prej ne, si qytetarë mundet me i verifiku informatat edhe me zgjitha me i visua jo, e pastaj, mbi ato parime me kriju gjykim, nëse për shambull, për marë shambull një sënishën me në qenë se janë pjesë në sënishit, për mos me targetu dikon tjetër, nëse njësë njëshë, po të servoj ka për shambull informatet të pabesushme që ti po e vrejnë që nuk jenë të besushme, atëherë bujkotoje, se nëse ti vazhdojnë me për cilë atë medium që po të algoritma ta momentalisht që ashtu funksionon, që ti ki me konsumu vazhdimisht për mbajtjet e tilë akuma ma shumë. Shqy që gjithmonë dhëtë me pasat qasjen kritike ndaj për mbajtjet që shohim edhe me bo pak verifikus të lajmëve vetë se cili prej nejë. Se ndryshë zgjidhje momentalisht nuk ka. Kishim pas qëtë me pas zgjidhje tjera, apo profa e përmandi, as inteligenca artificiale nuk është zgjidhje momentalisht që i zgjidhë problemet e lajmëve, shpërndarjes e lajmëve të rrëmë. Pse, profesor, është tendence lexuesit që të besoj lajmët e rrëshme? Lajmët e rrëmë ndërtuar mbi senzacionin. Dhe senzacioni është gjithmonë tërhesh njërin prej atyre emocioneve që i përmendëm në përdorimin afektiv. Nëse shojmë rastin e pandemis, fillim kemi pas limonin që ndihmën koronavirus ose vitamini. Rakia, hudra, gjerat të tila, sepse njerëzit kanë qenë të friksum në atë lockdown ose në atë mbyllë që kemi pas fillim. Nuk kanë pas informatat tjera dhe duke undiku nga frika që kanë pasur prej virusit me të drejt, prej shpëndarjes të ti, për frike drejt, për veprimi jo i drejt ka qenë përdorimi i kësaj frike nga faqet të ndryshme në rrjetet sociale përmes senzacionit, kanë synu me përdor këtë frikë për të arrit web qarkullim ose qarkullim në web faqe. Lajme të rame plasonë edhe për qëllim marketingu, dhe me thënë, kam për objektiv që përfitim, dhe me thënë, financiar, sepse kur plasohet një lajme rame dhe bëhet viral dhe klikohet shumë, atëherë kjo ka ndikim edhe në marketing, dhe si dhe mështë, dhe me thënë, në rjetit sociale dhe në hapsinën kibernetike. Shfaqen reklama vazhdimisht. Shfaqen reklama dhe pastaj ka, dhe me thënë, profit, dhe më thëmë financiar për personin ose organizata që kam plasua lojme të rëme. Duhet shikuar që fenomeni lojme të rëme sot, dhe më thëmë, është edhe i organizuar. Nuk do të thëtë që është vetëm një person prapa një lojme të rëme, për mund të jetë një organizate tërë. Dhe këto organizate janë shumë mirë të organizuara. Dhe në literaturën shkencore, për shembull, kemi shumë hulumtime ku për këto organizata të ndryshme, të cilat operojnë si kompani mediale, por në fakt të vetëm plasojnë dhe tyrë parsore kanë që të plasojnë lojme të reme dhe të kënë dhe më thëmë profit ekonomik. Shpesh dhe në rasëve ne ndimojmë me u bo viral. Për shkak si ka e pash një informat të reshme që thëj kë shpërndoje këtë faqë edhe bëje like edhe sugjeroje të pesës edhe i të shokë edhe kime fitu një banisë.
që shpesoj që dikush ta jap një banesë për një aktivitet dy klikima që të kushton, edhe kish marrë ekstremisht shpërndarje dhe gjenë të jeti këtu njës që ti njës që janë që kanë rapri e asaj informatë. Ka pas rastove kur emrat e kompanive serioze në Kosovë, qoftë ndërtim ndërtus banesave, qoftë marketeve ndryshme janë kesh përdur për këtë gjo, qysh publiku mundet me mbrojt për i kësaj gjoje, nështë është mirë që ta shfrytëzojmë këtë emisionet të japim disa këshilla, 2-3 këshilla të vogla të cilat mujmë individu. Cila është aja kryesoria? Kryesoria është kush? Kush për publikën? Pra, gjithmonë do t'i referohemi... Po, kush është aj? E dyta është, qka për publikën? Në qka në kuptimin është opinion, është fakt. Sepse, gazetarët nuk shpërndajnë opinione. Kur i shpërndajnë opinione, tregohet në fillim dhe publikohet në revistën, në rubriken e opinioneve. Nuk shpërndahat si lajmë. Dhe zakonisht përmendet emri autorit. Po, qysh në fillim. Se kush e ka... Qka do të ndihmonte në këtë gjë, do të ndihmonte shumë që mediat online t'i shkryjnë emrat e autorve të lajmeve. Disa për medjave në Kosovë nuk i shkryjnë, për faktin se prodhojnë një numër të madhë të lajmeve, publikojnë dikun në mes 50 dhe 200 lajme në ditë, mes atarisht një medium, dhe ata nuk i shkryjnë emrat e autorve, shambull, po e zonë, te ju nuk e di si është pranverë, po te ka plët për talen Kosovë që autori, gazetarin, nuk e nje publiku. Pra, mungën edhe një farloj transparencë e mrena vetë mediumeve që po i konsiderojmë kredibile në rrasën e Kosovës, si do mas mediumeve online është fjalla, sepse në televizor, në momentin që del kronika, del stripi dhe në të e kemi emrin autorit, montazherit, kamermanit, gjithve, e dim ekipa që e ka përkadit. Të rrasti i gazetave... Në tekstet autoriale gjithë mund dalin me emrin dhe djetë autorin njërën. Jo, s'po flasë për një rast konkret, që nuk i di si është e reguluar të ju me të thanë të drejten. Por përgjësish po flasë për mediat online Kosovë, e kanë një mangësit të madhe në raport të transparencës me publikut. Sepse... A ndollë kjo përshka këtë ripublikimit të lajmeve copy-paste? Po, unë mendoj që kjo lidhët me ligjin për drejten autorit në Kosovë, njëni 9, në fakt, njëni 12.9, i cili thot që lajmi ka mbrojtje 12 orë, mas 12 orëve mundet me marë kushdo me publiku sërish. Kjo tash ka për mëshy me diskutu problemin ligjërisht, nështë tash më mirë me trajtu pse ka një shpërthim tash të lajmeve treme, edhe që shka ndiku që gazetartë, po në disa prej medjave kredibile, të lëshojnë lajme të cilat janë të pavërteta. Ka ndodhë për dy fakturë që jenë teknologjik. Faktori parë, nëse e krasoj me media tradicionale, televizioni konkretisht, televizioni i përzgjedhë prej gjitha nxarjeve që mund t'jenë 300 nxarje në Kosovë gjatë ditës, zgjedhë me i qitë në edicion të lojmeve një 15 prej tyne. Kryesoret, po. Kryesoret, në bazë të gjykimit editorial që ka redaksia. Dhe kjo është krejtësisht legjitime, sepse tjerat jenë më pak të rëndësishme. Pra, ka një filtr fillimisht, pi 315. Gazeta, nëse ke pasë mundësi gjatë ditës në gjitha rubrikat përfshia të nga bota, nga rajone e tjera, i ke publiku në 36 faqe, që ka pasë një kufizim fizik. Televizioni i bën 15 përshka kufizimit të urë. Në kuptim të portaleve, na nuk e kena asë kufizimi kohur, asë kufizimi fizik. Pra, publikon sa her dush dhe sa dush. E i bjen që edhe në gjarët që mujnë me qenë jo relevante, dalin si lojme në media online. Kjo është ka këtën edhe një problem tjetër të atë problemin në tejnë grupjes informative, pra audienca në një farforme bombardohet me lojme të cilat nuk është se ka një relacion, pra nuk është se indikohet jetë apre ti, nuk ka afërsime publiko. Unë të thoja që relevansa përcaktohet për audiencës, dhe me thamë për e publikut, sepse kur një... Këtu tash dalim të komercializmi, ma nuk flasim për profesionalizmin dhe për vlerat standardet profesionalet gazetarisë. Ta një flasim që ka shitet në tregë. E kur jemi që ka shitet në tregë, është pak problematike. Dhe me thamë për shambull në korat më pashme, dhe më thënë, kur kësë kemi pas rritët sociale dhe hapsirë kibernetike e tjerë, ka pas, dhe më thënë, një redaksi në një televizionit cële ka zxedhur qka të bëjt trend dhe qka të plasoj, dhe më thënë, në publik sot, pikrish përshka këtë rjetëve sociale dhe hapsirës kibernetike, se cili mund të zhvilloj, dhe më thënë, mund të ndikoj të ketë një impact në trend, dhe për këtë arsye është publiku, pasaj aj që vendosë dhe qëka, cilat
ngjarje ditës sot ka më shumë relevancë, më shumë interes për publikun dhe në këtë mënyrë e përcaktojnë edhe le ta themi edhe agendën, domethënë e gazetarëve. Unë absolutisht i kuptoj. Megjithatë roli I mediave është që të përcaktojë faktikisht politikat e saj, për shkak se nëse marrim sot klikimet, showbizi ka shumë më shumë klikime sesa ngjarje të rëndësishme politike. Mirë, po kjo s'do të thotë që ne të merremi me showbiz. Gjithkohon. Mbi dubi në publiku, që ka dubi publiku prej asaj informatë. Gazetarët operojnë me disa për vlerave që janë vlerat universale të gazetarisë, që është dobia që ka shoqëria nga I raportim, interesancia, afërsia ngjarjes me publikun, sepse po ndodh, po e zëm, në edicionet lajmeve, nuk gjen një aksident zakon që mkin, nuk e gjen lajmë. Po nësa e ndodhë në Komaran ose në Kosovë kuda, kime gjithë si lajmë, për faktin së është më afër publikut. Ose nëse lajmi pse dikush është nda me dikën në një reality show në televizion nuk del në edicion të lajmeve. Për faktin se televizioni ka një filtr që e matë dobin e asoj ngjarje, cila është dobija e publikut prej asoj ngjarje, nëse nuk ka dobin nuk publikohet. Por të rasti I medjave të reja, sidomos faqeve të rrjeteve sociale, mas portalet nuk janë trendi. Janë faqet rrjeteve sociale dhe kryesisht Facebookut akoma në Kosovë, edhe pse ka një lëvizje ka TikTokut të gjeneratave të reja dhe rrjeteve tjera sociale, me gjithat Facebook është akoma si rrjeti kryesor social për kanumëri për dëruzve të na. Këtu faqet tani, qëfar bëjnë e përmbysin këtë dhe kryojnë atë trendin e për dëruzve që për përmend kolegu ma herët, trendi I për dëruzve nuk është domosdo trend I nevojës, I dobisë, ka njerë është trend I zbavitjes. Dhe kjo përmbysje, masën, në bendere të një situatë ku një pjesë audiencës I gjykan media të thonë, po jo për të panditëm për shkruni për filan reality show nëse filan reality show. Po prap, veç se mos me e kriju këtë kuptime, nuk kanë ndryshu parimet e gazetarisë në mediat e reja. Vazhdojnë gazetarë me kry puna në vetë, po thjeshtë po flasim tash për një segment tjetër që po këtë përdoret për shambull interesantësia ose... Në po flasim gjithmonë për keq funksionet. Në shtanarame folë më shumë për keq funksionet, esencialisht sësa funksionet e medjas. Funksionet e medjas në shushni e shumë atë dobishme sësa këto keq funksionet për cilat po flasim, por me gjithat me në I gjmije që bom që diskutum... Pra mira, lajmet e reme janë shpërndar në vendet ndryshme në kohë zgjedhjesh. Nuk ka bë për jashtim as Kosova, jemi në kohë zgjedhjesh. Ka pasur edhe lajme jo të sakta dezinformata, fake news, kur një kandidat ka tentuar që ta një los një kandidat të partis tjetër. Sa këni qenë të kujdeshëm ju si portal, mirë po edhe komuniteti I gazetarëve në përgjësi që fushatën të përcjell me panëshmëri? Me thonë të drejten, unë si redaktore përgjithse Front Online-it, gjithmonë kam jam njës prej atyne parimeve që të gjitha subjekteve politike dhe gjithë kandidatve me ju dhonë hapsiren e njej që shështë e para parë, që mos me pas dalime në këtë pikpamje, pavarësisht marveshjeve që I kemi pas me partit politike ose me kandidatet në veçanti. Tjetra është, nëse ne kemi pas marveshje me një medje, ose nëse ne kemi pas marveshje me një kandidat për kryetar komune, ne e kemi plasu lajmin jo që është dërgu prej medjeve, për shambull që është plasu në disa medje të tjera, por ne e kemi redaktu në një farforme që lajmi me dalë profesional, sepse vjen kesh po dhe prej partive politike ka pasur lajmet e cilat I kanë dërgu, për shambull kanë asocu në një farloj propaganden, tituj, ose tendencë për me një lusë kundër kandidatin, ndështë ashtë pak e natyrshme se ka qenë fushat zgjedhurë dhe se cili ka dashtë me sulmu tjetrin për me fitu pojene. Ata, shtë arin këtë efekt me lugarit e veta, me faqet e veta në Facebook nuk ka nevoj. Po, për deri sona po flasim, po, për lajme të sponsorizume. Jo, për lajme të shkrumen në redaksi, oke. E përmanda për këtu, dashtë amenisë që edhe në ato, kemi pas ndërhyrje që du të mu redaktu dhe du të mu plasu lajme që është profesional dhe jo që është ata dëshirojnë për shambull me e shpërfaq. Shumë sakt. Por edhe tash, përveç portalit, po dalë edhe të komuniteti gazetarve me që jam në bordin e asociacionit të gazetarve. Unë e thash edhe ma hirë, shqetësimi ma I madhi gazetarve është, po dëmtohet media
serioze, profesionale prej medjave fake që po hapë. Unë nuk i quaj media ato, se ato janë faqe të cilat e kanë. Jo, nuk janë media, ato janë faqe të krijuame me një qëllim, edhe me qëllim të caktume prej agendave mbarë të kush qëndron prapa tyre. Edhe ata që kërkojnë gazetarët, do me thonë me pas, si të thamë, një leq të përgjithshëm që funksionojnë mediat në përmes ati ligjit përgjithshëm. Unë që shedi, prej në shtadhe mundë me qenë gabim, prej vitit 2008, kur është bo ligji për kunder fyrjes dhe shpifjes, dhe prej në vitin 2013 është miratu ligji që e mbron burimet e gazetarve, nuk ka pas ndonjë nism tjetër që mundet me indimu gazetarve dhe seriosisht me pas gazetarët një teren ku punojnë dhe ku nuk rizikohen prej këtyre lajmeve dhe prej këtyre faqeve të cilat e ka një tendencë dhe seriosisht po e dëmtojnë dhe një farforme po e rizikojnë edhe gazetarin profesionale. Kam dhe e s'kisha thonë mi përmend ligjet, mo, sepse me nëzit spresin politikant me marru ligjet reja që mujnë me cënu lirine gazetarëve dhe lirine medjas. Jo me cënu se gazetarët gjithë mund. E qartë, po pajtojme e mirë, po shëmbull, njoni prej filtrave që Britania e Madhe ka për medjat e reja, është që duhet i deponaj 20, aj që do në me bo një medium 3, 20 milion funte në një logaritë të caktuar të shtetit, për shkak se konsiderot që dëmin që mund të ashkaktosh, ta kesh mundësi që ta kompenzosh dikujt për mes media. Te ne nuk e kemi këto. Do më thonë, mediumi, nëse dëshiron të hapësh si biznes, e hapë me 20-30 euro si qdo biznes tjetër në Kosovë, mirë po, shumica e atyre që shpërndajnë dhe me treme, nuk hapën si biznes e fare. Ato hapën vetëm si faqe, pa pagjes në rjetë sociale, me qëllimin që me qarkullu sa më shumë informata. Ideja nuk është vetëm të përfitimi financiar, pra, unë mendoj që tash jemi në prag ku problemin kryesor do të kemi tash më ideologik, pra ku faqet e rjetëve sociale të kryume do të kryojnë bloqe sociale me idejnë e polarizimit shushnis, e kur mërim të polarizimi, masaj nuk dim ku nalet, që është problemi kryesor. Prandaj, është me urgjencë, hapat që i kam propozu edhe kolegte mi pa herët brenda Departamentit Gazetarisë të unë, që thjeshtë të ndihmojmë në ngritjen e vedijes audiencës për këto problematika. Jemi në kohë zgjedhjesh, sidomos në këtë kohë, ka lajme të sponsorizuara, të politikanëve caktuar dhe vazhdimisht të shfaqen në për rjetet ndryshme sociale. Sa duhet ketë kujdes lexuesi, sidomos në kohë pushatës? Lexuesi duhet ketë shumë kujdes, lexuesi edhe votuesi, do më thënë, duhet ketë shumë kujdes, sepse si pas definicionit, dhe më thënë, lajmë i rëmë është një informacioni pasakti cili plasohet si një lajmë i vërtet, për qëllime të denigrimit të një personi tjetër, apo të një entiteti tjetër, për shumë të një partije politike, të një organizatë, të një kompanje, apo për qëllime tjera, si që është për shumë bulë marketingu, profit ekonomik e tjera. Dhe në këtë ras, me cilën si jemi në praktë, dhe me thënë, jemi në fushat zgjedhore, atër sigurisht edhe fenomeni lojmeve të reme do të ketë, dhe me thënë, me siguri që të ketë ngritje, për arsye sepse grupet të saktuara, dhe më thënë të interesit, individ të saktuar, do të plasojnë informacionet pasakta për të shtyrë për para, dhe më thënë, një agent të saktuar politike. Dhe kjo është ajo, dhe më thënë, reziku i lajmeve të reme për demokracinë një vendi. Faktikisht kemi një ullje të demokracisë kur kemi shtim të lajmeve të reme. Prandaj, lexuesi edhe votusi, qytetari, duhet këtë shumë kujdes, gjdo lajmë që plasohet, si të mësë në kontekstin e fushatës politike, të verifikohet dhe të shqyqohet, a ka, dhe më thënë, burime më bështetëse, so herë që neve e plasohim informacion apo një lajmë, neve duhet të kemi referenca, duhet të kemi, dhe më thënë, burime më bështetëse, ku e bazojmë këtë lajmë. Dhe në qovë se nuk kemi, atëherë probabilitetit që a informacion është i pasakt dhe është një lajmë i rëmë, është shumë i madhë. Për këtë arsye duhet kujdes maksimal dhe të mos jemi prej informacioneve të pasakta dhe pastaj edhe të ketë kjo impact edhe në
spektrin politik, edhe në peisazhin politik të Kosovës, sepse kjo është shumë e dëmshme për zhvillimin e demokracisë në vendi, në rasin konkret një vendi shumë fragil, që është një demokraci në lindje, dhe më thënë, në demokraci në zhvillim e sipër, në anglisht është një scale up, dhe më thënë, është duke u zhvilluar tash, dhe duhet ketë shumë kujdes që, dhe më thënë, lajmet remet të mos e ngadalsojnë zhvillimin demokratik të Kosovës. Lerta, Radio Televizioni 21 tashmë ka një traditë të gjatë të përcjelljes fushatës dhe zgjedhjeve në përgjithësi dhe gjithmonë Komisioni I Pavarur për Media kur ka bërë vlerësimin Radio Televizioni 21 nuk është se ka pasur vërejtje, ka qenë gjithmonë I balancuar. Kjo a do të thotë që shikuesi, lexuesi I portalit, edhe në kohë fushate, duhet të përcaktoj mediumin e sakt që të marrë lajmet të tilla. Pa tjetër edhe mendoj bashkë në kohë fushate duhet me ikë konsumimit të llogarive drejt për drejt marrjes së informatave prej llogarive të politikanëve, për shkak se shpesh të në rastin ato përdorin ose manipulojnë me informatat të ndryshme, qoftë kundër të I dëmtu kundër kandidatëve, kundër kandidatët se jo gjithmonë veç të e promovu punën e vetë për çka dhe thire në fushat. Kështu që definitivisht orientimi maj mire I audiencës në këtë kohë është me orientu në media, edhe sidomas në media kredibile. E përmandët këtë qështjen e problematikës dëmtimit të demokracisë, profa e nisi diskutimi me atë që sot kemi shtrirje ekstrem të modhe si shëqni në media dhe internet, po menej që problematikën të na e bëm pikresht edhe fakti që na kemi jetë shumë shpejt me këtë përmirësim të teknologjisë që është pa tjetër pozitive, po që I ka sjellë edhe dëmet. Nësaj se krejt na e moj me në kohën kur nuk ka pas internet ose se kemi pas internet në shtëpi tona ose se kemi pas fare, ndërka që tash është 93% që është ma mje se krejt rajoni I bëjmë konkurencë shumë vendeve të zhvillumë në Evropë. Kështë që definitivisht, që po më do këtë se kur ka arë fundi, për rësia... Jo kemi edhe... Oke, kishë me qenë që paralelisht duhet me I kushtu rëndësit të veçantë dhe edukimit medial të audiencës të shëqërisë, që më mujtë me identifikuat a vetë ku e marrin informatet edhe qysh mune me ndikuat a në... perspektive dhe tyre. Vetëm dhe kësha shtuar që paparagjikuar, dhe më thëmë, për asë një kandidat e cili është në fushat politike, mund të kemi kandidat, dhe më thëmë, edhe në spektrin politik në Kosovë, I cili e fletë vetëm të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Dhe sigurisht, dhe më thëmë... Mediat janë filter. Po, sigurisht, mirë po, duhet të themë që paparagjikuar, dhe me thënë, asë një kandidati cili është një fushat politike, është shumë rëndësishme që, dhe me thënë, të kemi një mbulim të balancuar në aspekti medial, një mbulim të balancuar të fushatës. Dhe sot është më letë se asë njëherë më parë që mendimin e teknologjisë të shqyqohë qartazit cili medium është, dhe më thënë, I anuar. Sepse ka atë shumë informacion, ka kuantitet atë shumë, dhe pastaj në qovë që e shqyqojmë cilësin, kualitetin, dhe më thënë, e atyre informacioneve, publiku mund të arri, dhe më thënë, mund të marrë vendime lidur me atë se sa është kredibil, dhe më thënë, një media caktuar, sa është e balancuar, dhe prandaj balanci është jashtëzakonisht I domosdoshëm, kur të mbulohen, dhe më thënë, fushata politike. Publiku do t'a di, dhe më thënë, sarë që kemi anim. Profesor, së dëmës në kohë zgjedhjesh, ka tendenca që të financohen, të sponsorohen lajmet e rejshme. Jo vetëm në Kosovë, por kemi pasur rastin edhe në zgjedhjet në Amerikë, kur është konstatuar që Rusia ka ndërhyrë në zgjedhje për të ndryshuar rezultatin. Po, në fakt, skandali më I madhë në raport me zgjedhje dhe përdorimin e rejteve sociale dhe përgjësisht lajmeve të reme, lidhet me skandalin e Cambridge Analytica, do në shqitjën e të dhënave që I ka bë kompania Facebookut për mes Cambridge Analytica-s, ndërtuesve të kampanjës Donald Trumpit në zgjedhjet e para fundit në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ato të dhëna pastaj janë përdorë me idenë themelore që të targetohet audienca me synim që të ndryshohet mendja dhe të votojnë për Donald Trumpin. Qysh I ka ndryshu, ose qa ju ka servu, shambull po e zëm, hispanikve ju ka servu lajme të tjera
të cilat Trumpi ka premtu gjëra të mira për ta, ndërkohë që pjesës tjetër të shoqërisë amerikane ka ofruar informata që kanë qenë më të afërta për ta. Dhe këtë gjë e ka mundësu teknologjia, sepse sot kur ju publikoni një lajm, nëse atë e sponsoroni në Facebook, keni mundësi edhe të targetoni audiencën në bazë të karakteristikave të ndryshme. Nuk po flasim vetëm për ato çfarë legalisht e ofron Facebooku për një përdorues të faqes, po për flasim te rasti i Cambridge Analytica-s edhe për një hap tutje. Pra për të dhëna që nuk do duhet të përfundonin në duart e ndërtuesve të kampanjës. Kjo është rasti i parë që shënon ose është evidentu në fakt ndërhyrja e rrjeteve sociale dhe lajmeve të rreme ose kornizimit si ide, kornizimit të informatës në rastet e rrjeteve sociale. Tash, nëse kjo më vonë është bërë shumë më e madhe në rastin e Indonezisë kur janë përdorur protesta, thamë më herët, 2018-ën, nëse i krahasojmë me rastin e Kosovës dhe i shohim sa politikanë kanë ndjekës drejt për drejt të tyre në Facebook, është një numër zakonisht i madh në kuptimin që i shmangun informimin përmes medias dhe e marrin informatën sipas të vërtetës së politikanit. Në fakt, gazetarët kanë çt qëllim që të vërtetën në thojza që e thetë se cili politikan ta balafaqojnë me faktet reale. Dhe si të tillë t'ja servojnë publikut, pastaj e le t'i besoj cilit fakt doj. Ndërkohë që politikanët kanë një qëllim tjetër, kanë qëllim për dërimin e Facebookut, si mjet marketingu, si mjet për me targetu audienca me shku mesajë i ti në mënyrën se si ajdo. Pra jo në mënyrën se si është realisht. Dhe këtu, duhet me pas parasysh që impakti, masen i storjeve të kurdisura, se na po flasim vetëm për këtë komunikimin deri tash, në fakt, folëm vetëm për këtë komunikimin formal, ku një faqe dihet që është një politikani dhe po shkruan një status, por çka ndodh me faqet të cilat krijohen me idenë themelore me dëmtu dikon në fusha zgjedhore. Publiku duhet me pas parasysh që disa tools, mjete, Facebooku i ka vendosë në dispozicion mënyrë që ata me pas më të qartë prej kujt po informohen. Po e zonë, nëse shkojmë një se cilën faqe të Facebookut, para se me kliku lajmin që na del, gjithmonë na del një i anash, e cila na jep informacionin e vogël, por që na jep informacionin që sa kohë është krijuar e faqe dhe nga cila kompani mirë mbahet. Këto të dhëna, nëse i sheh publiku dhe po e zonë, me sheh që është kriju para 2 muajve e faqe, automatikisht dyshimi jem dhe i se cili do duhet ishte që është kriju me idejnë e përdërimit për me dëmtu imazhin e naj kandidatin zgjedhje lokale, sepse është kriju pak para zgjedhje lokale. Kuj duhet mi besu? Duhet mi besu atyre që i kanë faqet më gjatë në Facebook, që i kanë që 10 vjetë, që 15 vjetë, e tjerë. Me që ta të mendoj që nuk duhet t'i vendosim në një thesh të gjitha, dhe më thënë të gjitha mediat, dhe të gjitha faqet, të gjitha portalet. Besoj që të pak të unë e kam një ide shumë qartë, për shemë në Kosovë, cilat media janë më kredibile dhe që dhe me thënë janë që tërgojnë të vërtetën dhe nuk janë të anshme. Dhe po ashtu edhe në aspektin, përmendet ma herë edhe në aspektin politik, besoj që edhe politikanët nuk duhet të gjithë të fusin një thesë, e përmendet rasin e Donald Trump në vitin 2016, ta i fakt kështë fitoj mendimin e Facebookut. Në kuptim të komunikimit, në falë, ludem, veç në kuptim të komunikimit politikanët. E kemi parë që Donald Trump, do më thë kështë problem me thënjën të vërtetës, dhe pas taj platforma sociale dhe blokuan atë. Politikanët, sa do se i sinqerë që është, ta e thë të vërtetën bazuar në atë se qëfar a i besën, por kjo nuk do me thënë që është të vërtet për kështë shënin. Prandaj këtu të politikantë absolutisht nuk pajtohen se nuk duhet të futen në brenda rrjeteve sociale kur politikantë, kur politikantë flasin për media. Cila është e vërtetë? Kur flasin për shoqërinë, flasin me diotrinë të tyre. Kush duhet të plasohet etj etj. Domethënë këto janë çështje që domethënë kërkojnë debat. Absolutisht ato jemi duke bë. Unë nuk mendoj që asnjë politikan, cili do të qoftë ai, jo vetëm në Kosovë, por kudo në botë, kur flet për media, flet të vërtetën. Ai nuk e flet të vërtetën sepse flet nga korniza e tij, nga dioptria e tij politike. Prandaj nuk mund me fol në këtë kuptim dhe me i besu një politikani kur flet për mediat më shumë. Në këtë situatë, as mediat normalisht që nuk janë gjithat njëta dhe gjithë këtë debat e realizuam me qëllim para 2 muajve dhe automatikisht mendojmë që, dhe me thënë, nuk e plason të vërtetën, mendoj që është pak sa para gjithuse. Tash nivelli i dyshimit duhet jetë maj madhë. Kjo është ideja. Por ka dhe të atila që janë të kryu me ndështa me vjetë
të pikrisht, raport prap. Ato pikërisht të raportohen. Absolutisht, që me vite, në më thënë, plasojnë lajme të pasakta. Aja është njëra nga mënyrat për të vlerësuar. Ka, që shisim faqet e Facebook-ut, e blejim faqet me followersa më shumë. I rikthehet emri. Në kohë caktuar, i ndryshon emri. Për ta pastaj një fenomen tjetër që është kogja problematik në përdorimin e rrjeteve sociale, ne kemi kogja do qytetarë të Kosovës që kanë shku në burg për shkak përdorimit rrjeteve sociale në mënyrë të gabume, sepse njerëzit nuk e kanë pas qartë, pra nuk kanë asgjë informata për rrjetet sociale dhe për përdorimin e tyre, sa që kanë komentu për shkak të një postimi, duke kërcnu zyrtarë të ndryshëm shtetit përmes komenteve. Normalisht ata i ka pa prokuroria dhe i ka qenë burg. Tash kur po flasim për një shoqëri e cila edhe për shkak komenteve në Facebook njerëzit shkojnë burg, kemi parasysh ku është niveli i përgatitjes së audiencës për lajmet e rënës. Po na kemi rastin në freskët ndaj kryeministrit Kurti, përmes asaj faqes që është e krijuar. Kemi pasur rastet, kemi pasur ish kandidat për deputet që ka shkuar në burg. Nëse komentet po mbajnë gjuhë rrejtje apo gjuhë, domethënë të vrash, të përmendaj ofenduese ndaj një personi apo ndaj një entiteti. Po, nëse domethënë nëse komentet janë të domethënë të tilla, atëherë ka shumë vende në botë ku kemi ligj specifik, domethënë që me të cilat ndalohet bulizmi, gjuha urrejtjes, lajmet e rreme të tjera. Kemi rastin e Gjermanisë për shembull që ka ligje jashtëzakonisht strikte në këtë aspekt. Këto janë nëpërmjet ligjit për kryerje dhe shpifje. Në Kosovë po ashtu janë ndaluar me kodi penal i Kosovës, kërcënimin e sheh kërcënim si në Facebook si në jetën reale të njëjtë. Prandaj kanë shku disa prej tyre në burg. Në këtë kuptim, unë po është kërcënim. Po absolutisht s'ka lidhje mjeti i cili është përdor për me kërcënu, absolutisht po. Ideja është kjo, që unë këtë fakt e përmenda duke tregu se sa të papërgatitur e kemi audiencën për t'i detektuar lajmet e rreme, kur njerëzit përfundojnë në burg për shkak të përdorimit gabum të Facebook-ut. Po shumica edhe nuk e din që përfundojnë në burg për shkak të komenteve. Edhe qëtë problematike kemi pas që kemi bë fushatë dhe kampanjat e tjera vetëdijësuese për gjuhën e urrejtjes, edhe në shumica nuk janë të vetëdijshëm që mundën me shku në burg për komente. Jemi pothuajse në fund. Blerta, cili do të ishte adresimi tek lexuesit? Çfarë duhet të dinë ata para se të lexojnë një lajm në portale, në faqe të ndryshme të rrjeteve sociale? Tash më sa këtë përdori hapësire me thonë klikani RTV në SNF.tv. Po, ideja është, do më thonë me... Ti vetë se bone një thirje t'il. Ani së të gabu, mrena shpisë. Me gjithat nuk bona vepër të gabume për të risa, po ja të rikoj një burim të sigurt. Shë që ata muj me ditë që më kanë me marë informata 100%, ja karantoj që marë në informata të sakta. Shë që me qese për flasin për lojme të rame, nuk besoj që bjanë dhesh edhe kjo form marketingu. Me gjithat të dhe thesh edhe në debatin e maherëshëm, nuk i marë me bothirje me kliku ose me klikurët të vendësën e, po ko marë me bothirje, me kriju qasje kritike se cili prej nish, si qytetarë, edhe me verifiku vetë informatat, me po prej ka po e marë imburimin, që ka përmban informata, me po a i ka shkru një gazetarë, të më thonë, a ka informata, a ka referenca, a nuk është shkru me prej një gazetarit, me bo një loj verifikimi dhe përmbajtje me kriju gjykim kritik, se në fundit, na si shoqëni kogja, kemë këtë traditën që kemi për cilë lojmet prej 6 gjysve dhe deri në 8, kur kam përfundu, do më thonë, edicionet të ndryshme, këtë farë praktike mu i me bo edhe në rjetët sociale me fillu që me mujt me bo referencë qka është e besushme për se cilin prej njësh. Profesor? Mendoj se kur jemi dhe më thënë të konsumimi i lajmeve, sigurisht duhet të kemi kujdes dhe më thënë dhe ti konsumojmë ato nga mediat të cilat janë kredibile, të cilat dhe më thënë janë të panshme, dhe në këtë aspekt dhe më thënë duhet të kemi kujdes që të mos bijemi prej informacionëve jo burimore. Dhe mund të them që në Kosovë, dhe më thënë, është ndoshta
një pejsazh pak më i ndishëm në këtë aspekt dhe duhet të kemi kujdes domethënë se si po i konsumojmë lajmet. Unë dua të them që kufit janë shumë të rëndësishëm, që t'i vemi kufi domethënë mediave të cilat domethënë janë të anshme, edhe që plasojnë informacione jo kredibile. Dhe të themi që, domethënë, këto nuk do i ndjeki, por do i ndjekim vetëm ato të cilat, domethënë, kanë, domethënë, përmbajtje të saktë. Edukimi medial është shumë i rëndësishëm po ashtu dhe mendoj që popullësia tashmë vetë se ka filluar edhe të sensibilizohet, domethënë, në këtë aspekt shpresoj po shoh edhe projekte të ndryshme edhe nga organizata të ndryshme. Para disa viteve kam marrë pjesë në një konferencë të organizuar nga ambasada amerikane pikërisht për lajmet e rëndë dhe për fenomenin e disinformacionit, dezinformatave. Shpresoj që këto do të shtohen edhe më shumë dhe do të rritet vetdia edhe më shumë. Unë mendoj, po se përmendim gjithë rëndësinë e edukimit medial dhe unë jam pro asaj edhe që gjithmonë kisha bë kërkesë që lënda e edukimit medial me u fut në shkolla, se na kemi shumë nxënësa, shumë të cilët e përdorin internetin, janë përdorues të internetit mos them në masë shumë të madhe, edhe ata duhet me nisë edukimin me u mësu me medjen prej kësaj moshe, prej kësaj, që kur të arrin një moshë madhore me koni informume dhe me ditë qysh me e mbrojt vetën nga lajmet të rreme. Pastaj me pas ma shumë edhe tryeza, me pas edhe ma shumë trajnime për shtresat e ndryshme të shoqërisë, sa i rëndësishëm është edukimi medial. Profesor, si du ta përmbyllje këtë emision? Emisioni nuk do përmbyllje, po do japë një porosi për publikun. Lajmet e rreme kanë një karakteristik tjetër, për shkak se janë senzacionale, shpërndohen shumë në rrjetet sociale. Dhe unë kam një këshill për gjithë përdorues të rrjeteve sociale, ata që na shohin aktualisht. Mos shpërndani asgjë në rrjetet sociale derisa nuk e verifikoni vetë që është e vërtetë. Sepse duke shpërndar lajme të rreme, ose dezinformata më saktë, është të ngjashme sikurse shpërndarja e virusit nëse bëjmë një krasim. Pra, nëse juve ju ka infektu, në thojza, dikush me një dezinformat, mbajni një herë për vete, verifikojni e pastaj shpërndajni, jo vetëm me shpërnda, posa ju duket një titull interesant ose një ngjarje interesante. Sepse shpesher, ato e në dezinformata. Të tjera të thanë nga kolegët, përfshi nevojen për edukimin për media, përfshi nevojen që audienca përgjithshme tjetë informuar për mënyrën se si detektuohen lajmet të rreme. Profesor Zeneli, kolegja Pranvera, Beluli, profesor Elçani, kolegja Blerta, Blaha, i falenderoj shumë për pjesëmarrjen dhe kontributin që dhatë për këtë emision. Faleminderit ju. Ndërruar shikues, këtu e përmbyllim emisionin Klik, ju falenderoj për vëmendje dhe miru pafshim.